Këshilli Bashkimit Evropian ja ka zgjatur edhe formalisht mandatin të dërguarit të posaçëm të BE-s për dialogun nëpërmjet Kosovës dhe Serbisë, Miroslav Lajçak, deri në janar të vitit 2025. Ky vendim për të cilin merret ishte marrë vesh vendet anëtare me kërkesë përfaqësuese të lartë të BE-s për politikë të jashtme dhe siguri Josep Borrell, tashmë është formal. Vendimi u mor disa muaj pasi përfaqësuesi i lartë i BE-s për politikë të jashtme dhe siguri Josep Borrell e kishte emëruar Lajçakun si ambasador të BE-s në Zvicër, ku ishte dashur të niste punën me një shtator, menjëherë pasi t'i skadonte mandatin në rolin e lehtësuesit të dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Me vazhdimin edhe për 5 muaj të Lajçakut në rolin e lehtësuesit të dialogut, BE-ja dëshiron të siguroj që në këtë çështje të mos ketë vakum, derisa pritet të emërohet pasardhësi i tij. Emërimi pasardhësit të Lajçakut është lidhur tani në mënyrë direkte me procedurën për emërimin e udhëheqësve të rinj në institucionet e BE-s për mandatin e ardhshëm 5 vjeçar. Në kuadër të paketës për të cilën para 10 ditësh u pajtuan liderët e vendeve anëtare të BE-s në takimin e Kies, është edhe nominimi i kryeministes së Estonisë, Kaja Kallas, në postin e përfaqësuesit të lartë të BE-s për politikë të jashtme dhe siguri. Për të nisur mandatin, ajo duhet të prisë që së pari Parlamenti Evropian të konfirmojë zgjedhjen e Ursula von der Leyen si kryetare e Komisionit Evropian për një mandat tjetër 5 vjeçar. Pastaj do të propozojë nga ana tjetër një anëtar të komisionit të saj, nga secili vend anëtar, dhe secili prej tyre duhet të kalojë procesin e dëgjimit në Komisionin e Parlamentit Evropian dhe të marrin konfirmimin.